Mirëmbrëma aq zonja dhe zotëria ku jemi si çdo të hënë, anonçuam pak më parë në një ditë disi të veçantë për temat që do trajtojmë me. Redi Jupi, mirëmbrëma Jupi. Mirëmbrëma. Mirë se ke ardhur. Gzim Sinematin rikthehet. Rikthimi i dashur shumë për ne ky Gzimit. Ti më ke munguar procesit Gzim. Shumë. Është vërtet, në çështë procesi tenton të ketë ngjitje, vetë jeta ka ulje dhe ngjitje, është proces tjetër. Okej, rikthehet pra Sinematin dashur, megjithatë kemi edhe Marina Vjollcën të përhershme këtu me ne. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në ekranin e Top Channel. Janë zhvilluar ndeshjet e javës së 13. Do të flasim për rrëmujat në Elbasan, do të flasim për fitoren e Tiranës, fitoren në fund, për goleadën e Skënderbeut, për fitoren bindës së Partizanit si dhe rikthimin e Vllaznisë. Por jo vetëm kaq, në pjesën e dytë ndërkohë do t'i përkushtojmë edhe kombëtarës son, kemi një intervistë ekskluzive me zëvendës trajnerin e kombëtarës Tramazanin dhe në pjesën e tretë do të flasim për futbollin e Europë, nesër nis sërish Champions League, si dhe për Formula 1. Prezantoj mësuarit e mbrëmjes së sotme, zoti Shpëtim Duro, trajneri Partizanit, më mbrëmë dhe mirë se erdhët. Duro, urime njërë për ecurinë e skuadrës që ju drejtoni, po edhe një lloj vështrimi për skeptikët. Partizani tashmë bind edhe me lojë. Të ndjesinë lanë që pa ndeshin në stadion. Normalisht duke pasur parasysh ndryshimin totalisht të skuadrës në verë, është normale që të ketë mendime të ndryshme. Unë i pranoj edhe ato skepticizmat, është logike, por e rëndësishme deri tash jemi mirë. Okej, do kemi durën dashur miq për gjithë tifozët e Partizanit dhe jo vetëm në këtë mbrëmje. Gea Braha, Veline Fiksfare, më mbrojnë mirë se jemi. Mbrëma. Dy gjëra dim, që ti je tifoz e Çmendur Tiranës dhe që mua më nxirni shpesh ke fiksi. Se si e ke lidhen me sportin? Atëherë, nuk mund të them se e ndjek rregullisht sportin, përveç rasteve kur luan kombëtarja jonë edhe skuadra ime zemrës, si sapo e përmendte, por mund të them se ndjek shpeshherë dhe me kënaqësi më të madhe procesin sportiv, nga ku ajornohem me treja të rreth futbollit dhe me detajet dhe informacionet që më duan dhe ju e servini në mënyrën më të mirë. Ti je si shpirt, po shife kamerën dhe thuaj cila është skuadra jote e zemrës me gjithë. Tirana. Ti të martë mia. Tirana, më thojë Tirana. Jemi në televizion kombëtar. Elvin Beqiri, futbollist i Vllaznis, më urojë mirë se erdhët. Mbrëmje. Shkodra më duket se më në fund u fut në atë brast që do tifozëria shkodrane, po e duam që gjithë ne këtë skuadrë, kaq të madhe. Ishte një kthim në kampionat mas shumë humbjeve që e zhvillume. Normalisht e shpresojmë që të vazhdojmë me këtë rritëm, sepse kemi lanë shumë pikë. Gjithsesi, kampionati ka shumë neshje, shpresojmë që të marim neshje mas neshjes. Ju duhet të ndjeni me fat se ju keni njëri të rëndësishëm të sportit të Shqipërisë që merret në shkodër në mënyrë të veçantë. Marina Vjollcën, duke disa të privilegjuar ndjeni. Fjeri këto jetë. Po banin disa vjetë që ishte Marina është në transmitimin e emisionit dhe kështu që tifozi është shumë interesum me një këtë emision vetëm për... Falinderit shumë. Ervin Bulku, futbollist i Tiranës, më mbrojnë mirë se erdhët. Bulku, heroj i Serbis, letar gjithmon i dashur për gjithë ne. Ne të ndjekim Bulku dhe kur ti futesh mes fanatikseve, për ti frenuar kur ato bëjnë i gjithë pak najqme. Të kemi pan Shkodër, duke të se dje në Elbasan, u bërë protagonist. Qaj thua ti atyre kur shkon atje? Dhe thënë, si komunikon me ta? Dhe atë respektojnë ata sa që duhet që të ndërpresin qdo loj dhune kur të shojnë atje? Unë besoj se ju e keni parare dhe vetë, ato i respektojnë shumë, jash ma se tifozët gjithë letarët e Tiranës, jo vë Po do të thoja, më vjen keq që ta nisim këtë emision, sepse për derisa është zhvillu dhe një ndeshje shumë e bukur në Elbasan, kështu që më vjen keq që ta nisim këtë incident që ka ndodhur. Unë të siguroj për një gjë, do me thënë, ase glorifikojmë këtë fenomen, të pak të më flasë në emër të procesit, besoj kam dhe Redin dhe Gzimin Marinin që jemi të një, asë duham që ta mqejmë si fenomen, po nuk është se i po i bëjmë një honë më të madhe se shduhet për ta imituar, ne duham vetëm të kritikojmë. Në mënyrë analitika, të pjesë të vogël të këtyre elementve cilët si edhe një shqecim që është shumë i malë i pa imaginushëm. Edhe unë jam një mëndim me ju, e besoj se gjithë bashkë jemi një mëndim, se ne jemi për futbolin e bukur, për shfaqen në stadion, nuk jemi për dhunën, edhe unë nuk besoj se ato 10 tifozë e zetë nuk e disë sa mund tjenë që bëjnë të lojë shfaqes që janë të dënushme, dhe jam plëtsisht dhe akord, se nuk mund të profesion ato gjithë tifozët e Tiranës. Por jam plotësisht dakord edhe besoj edhe klubi është dhe i mendi me mua, se unë kam bisedur edhe me drejtuesit e klubit, që ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me gjithë organet kompetente që janë për mbajtjen e garës, edhe
është dhe fati madh që kjo ngjarje ndodhi edhe në një stadium modern, sapo i përfunduar, një stadium si gjithë Europën, gjithë botën. Ja, është i monitoruar nga kamerat. Edhe është shumë e thjeshtë, shumë e lehtë që policia të gjejë fajtorët e asaj ngjarje. Kemi ne sot disa pamje ekskluzive. Edhe të marrim masat që ne nuk jemi për dhunën, ne jemi për futbollin e bukur. Edhe ne kemi tifozët mrekullueshëm që bëjnë atmosferë të jashtëzakonshme që këtë e dimë gjithë. Kështu që nuk besoj që edhe tifozat vetë janë me ato njerëz që bëjnë këto incidente. Okej, presim për dha sugjerimet e Bulkut. Pyetja e parë për nxjerr situatën, Redi Jupi. Si media, çfarë duhet bëjmë neve, si duhet sillemi në një situatë si kjo? Dhe gjini çka momenti ka pasur java në përgjithësi. Nëse bëm pak retrospektiv, neve të paktën unë personalisht po edhe Gzimi, kemi disa vite që flasim për këtë fenomen, edhe para se shfaqej. Madje duke bërë dhe njerëz kundra, duke shkuar pak kundra këtij populizmit që shpeshherë e përqafojnë të gjitha palët, domethënë drejtues, pyetar, etj. Njerëz që janë brenda kësaj vorbulle. E kam thënë më parë që Tirana ka një fenomen pak i rrezikshëm për lidhjen që ka pasur me tifozërinë. Ka disa vite ose ka shumë vite që klubi. Më fal vetëm një sekond, Jupi, në pamjen e dashur miq, shojmë disa pamje të xhiruara sot në stadiumin Elbasan Arena. Fjala për ty, Jupi. Është vetëm një ditë mbas. Jupi, ka disa vite. Jo, s'është vetëm Tirana, po Tirana është fenomen dhe për mua është duhet marrë si shembull negativ në këtë aspekt. Klubi nganjëherë i marr peng nga tifozët. Don tifozët janë shumë të rëndësishëm në vendimarrje. Kjo bëhet, nuk është se klubi nuk ka fuqi, bëhet për interesa ndryshme, nuk e di për çfarë bëjnë ata, duan mbështetjen e tyre njerëzve. Nganjëherë bëhet për populizëm, nganjëherë bëhet për mungesë profesionalizmi, sepse akoma nuk e kanë të qartë drejtues, lojtar e gjithë me radhë që tifozi nuk është se të vjen mbrapa ty se je i mirë apo i keq me atë. Tifozi të vjen mbrapa nëse ti ke performancë dhe paraqitet mirë në fushë. Bëj çfarë të duash kundër tifozëve, nëse ti luan mirë në fushë, i ke fituar gjithë. Dhe kjo është thelbi i çdo gjëje. Nganjëherë, nga këto që thash, pra nga paaftësia, nga fenomene të tjera, nga lidhjet që duan të bëhen, nga lobijë që duan të krijohen për interesa që nuk janë dhe interesa, nganjëherë klubet ngelen dhe në varësi të tyre. Jo, para ca kohësh Tirana bën një ndeshje, ekipi luajti me tifozë, domethënë siç e parë në historinë e futbollit botror, që të bëhet një ndeshje si pasojë e presionit. Dëgjova një intervistë trajneri një herë tha që e futa lojtarin këtë filan lojtar sepse ma kërkuan tifozët, më thon. Pra, nuk dua se ta bëj nuk dua ta bëj target Tiranën ose çdo klub tjetër. Po ka disa gjëra që mbahen. Këto fenomene që cilin këtu. Ose mbase jo këtu, se mbase nuk ka qenë këtu rasti që tifozët e Tiranës ka qenë shkaktar. Po ka qenë shkaktar në ngjarjen e Shkodrës, ka qenë shkaktar në ngjarje tjetër. Unë isha parë dhe më vjen mirë që dëgjoj tani nga Bulku dhe nga drejtuesit e Tiranës që fillojnë të distancohen nga kjo pjesë. Nga kjo pjesë e tifozërisë, ndërkohë që kjo duhet bërë më parë. Duhet distancuar, madje duhet shkuar edhe më tej, duhet thënë që nuk ju duam stadium. Tirana ka 120.000 tifoz të përllogaritur dhe nga institucionet tjera. Okay. Të cilët janë jashtë stadiumit pikërisht prej kësaj pjese të tifozëve për atyre pak vetave, se janë shumë 10-20 veta ata, të cilët po sillen përveç dëmit ekonomik, po sillen dëm edhe në aspektin teknik. Po si edhe një dëm imazh. Sepse dëgjoj Tirana tani është rregullohet ai dëmin imazh duket shumë i rëndë. Tirana është pretendent për trofe, për titull, për vend të parë. Ne ka luajtur sa ndeshje pa tifozë, nuk e di çfarë masash do merren. Po ashtu financiarisht çfarë dëmi ka pasur nga mungesa e tifozave në stadium. Po kur nuk luan Tirana me tifozë, nuk luajnë edhe ekipet e tjera kur vinë atje, pra është një efekt domino të cilin e merr gjithë futbolli jonë hap masapi. Por duhet ta theksoj edhe një herë që më vjen mirë që unë dëgjoj era parë që dëgjoj sot nga Bulku, nuk kam dëgjuar emisione të tjera, që ai thotë që neve distancohemi, klubi distancohet. Dhe madje duam që të shkohet edhe më tej, të shkohet deri në ndjekje, madje edhe penale, sepse duhet të hyjë te koncept tjetër, mfal. Tani këtu po kemi prishje të një prone. Për sa vite do shkojmë që me ZUB. Pra është një investim që këtu ka hyrë shteti shqiptar, është 50 me 50 shteti shqiptar, madje më duhet se ashtu aksion shteti shqiptar te stadiumi i Elbasanit. Tani në këtë varfëri të madhe, në këtë probleme të mëdha që ne kemi, me ZUB bëhet një stadium me sforca shumë të mëdha. E dimë se si u bë. Dhe vjen tani momenti që edhe prishet pa të keq fare. Do më duken ato skenat e 97 ku sulmoi. Ja, kemi disa pamje ekskluzive që kemi vetëm ne, disponojmë vetëm ne si Proces Sportiv. Ndiqini dashur miq,
janë pamje të të mërshme, po janë të stadiumit, të djeshme të, ja, tifoza me kapuqa, kjo një skenë që duhet duket njëre mirë me një, që mullojnë fëtyrën edhe... Kusulmohet pra, prona publike, e cila është bërë në mes të këti fogarallikut madhë që njëre të përjetojnë. Tu ka edhe tifoz Elbasanit, të jemi të qartë. Duhet të dini një gjë që, stadiumi Elbasanit, sepse... Ja, të mbaroj, stadiumi Elbasanit, vetëm kosën e mimbajtjes, sa të madhe e ka, do në që kur është bërë. Ore, për një varfër, atë si kusë edhe ndri, një palë kemi, dhe një kosto e restaurimit të dëmëve të bërë. Bulku, një replike shpesë, pasaj kemi dhe kronikën, Meri. Do të i themë redi që klubi Tiranës është, nuk është era parë që manë këtë qëndrim, po do të i thoje që ne nuk mund, ne largohem, nuk i dum ato uligant që mund tjenë uligant, sa të nuk janë tifozët e Tiranës, ne dum njerëzit që dum Tiranën, që vinë stadium, dhe nuk është vetëm klubi Tiranës në Shqipëri, apo të kjo në gjithë botën, që presidenti klubit, ose klubi vetë, i dërgonë në autobuza falas, ose i pagun biletat, tifozëve të vetë, jashtë qytetit, por nuk besoj se Tirana ka qenë, ose ndë një drejtusi klubit, ose presidenti klubit, ose ndë një zyrtari klubit, ka qenë që tjetë kra atyre njerëzve që të prishin qetësinë në për stadiume. Normal që çdo ekip ku doje vetëm tu do të mbështesi tifozët e vet, se kjo nuk ka kuptim, se futbolli luhet për tifozët. Ne nuk mbështesim në asnjë mënyrë këto njerëz që duan të shkaktojnë dhe të prishin jo imazhin vetëm Tiranës, por të gjithë futbollit në Shqipëri. Edhe nuk jemi në asnjë mënyrë dakord që këto njerëz të vinë në stadium vetëm për këtë lloj gjeste, sepse dëmi më të madh është klubi Tiranës që e ka në kurriz, sepse dihet shumë mirë që po të ishin tifozët në stadium ndeshjen e parë derbit, mund të kishim stadiumin e mbushur plotë për plotë dhe ishte Tirana Partizani ndeshje, kështu që gjithë të ardhurat do shkonin në ardhur ekonomike në klubin. Një... Nuk është vetëm ana imazhit, po janë shumë gjëra të tjera. Si madhi pas ka lykë kronika. Do të kujtoja një detaj më nush, kemi qenë para disa muajve këtu. Dhe dikush ka ardhur, ka zbuluar projektin e rritë stadiumit Elbasan Arena. Edhe kam pyetur, do më thënë, mirë këj projekt që është gati, po projekti tjetër është gati, do më thënë, njerëzit do të ndryshojnë, sepse është stadiumi i ri, a do të shkojmë hapë më sati, do më thënë, njerëzit me stadiumi i ri, se ne presim që u bë stadiumi i ri dhe njerëzit në gdhien Daneza, Gjermana, më thënë, nga në psikologike, janë gati t'i gëzohen banesës re, se e duhet konsideru banesës re, shpia tyre. Dërsa, sjedhja atyre në këtë mënyrë, të regon që nuk ka falë lidhje, vides mund themi që objekti fizik, material, ka shku shumë për parën ko nga mentaliteti njërëzve. Pytje, dhe përgjen, duro dhe marim braba kronikës. Gzim, pse ne jemi në dryshe kur luajmë deshe ndërkontarë, pse ne ishim ata civilet në Gjenova, pse ne jemi në stadiume me Danimarkën, më shëmbullorët, dhe pse ne, po të njëjtët, transformohemi në një ditë si kjo. Kjo pyetje do jetë mas kronikës. Shumë kronikën për të na pasqyruar në mënyrë sa më qartë se çfarë ndodhi në shkallët e stadiumit në Elbasan Arena. That you pledge your only son. What about flowering fields? Is there a time? Shqiptarët duhet trokasin himnin ton. Shqiptarët këndojnë himnin e Mamelit. Shqiptarët në mbështetjen e popullit të Ligurias. Të gjitha këto falënderime ishin për shqiptarët, ata të cilët në ndeshjen miqësore me Italinë i treguan të gjithë botës se janë të dashuruar me futbollin dhe përfaqësuesin e tyre, dhe veç kësaj, dinë të respektojnë kundërshtarin, simbolet dhe himnin e tij. Një imazh që në të vërtetë i mungon tifozërisë ballkanase, por ne në këtë rast provuam të kundërtën, provuam të kundërtën e skenave të turpshme barbare të ndeshjes së 14 tetorit në Beograd. Provuam të kundërtën edhe ta sa që pak ditë përpara kësaj miqësore i kishte befasuar jo vetëm italianët për mbar Europën, pasi tifozët kroatë treguan të njëjtin imazh për tifozët Ballkanas. Pikrisht në këtë moment të vetë kënaqësisë për paraqitjen moderne në Itali edhe të tifozërisëve çlojtarëve, është kampionati shqiptar që nuk arrin të shkëputë realitetin të dhunshëm të tifozërisë së këtij rajoni. Një shembull rrugaçërie që vjen nga lindja, por që për fat keq konsiderohet shembull edhe nga tifozët shqiptarë.
Elbasan Arena stadiumi është ndruar në një simbol të ri të futbollit shqiptar, fatkeqësisht provoi dhunën barbare të një grupi tifozësh të pak në numër, por të rënë në dëptimin e imazhit dhe të këtij impianti. 116 stolet të thyer dhe disa metra kabllo të djegura nga flakadanat. Ishte bilanci një tjetër ndeshje të kampionatit shqiptar mes Elbasanit dhe Tiranës. E megjithatë, më tepër se dëmet materiale, dëmi mbetet moral për një traditë dhune, agresiviteti e vandalizmi të futurisht azinë tifozërinë shqiptare, që për fatkeq na rikujton edhe një herë se jetojmë në Ballkan. Vulkun, nuk duam të përjashtojmë asnjë huligan, përgjësinë e askujt, huligan jo vetëm Tiranës, ose të Vllaznisë, Elbasanit, të kujdo tjetër. Konkretisht, a ka Tirana një plan për këta persona, për këta tifozë? Unë e thash dhe pak më përpara. Në radhë parë do të thoja që Tirana nuk ka tifozë huligan. Në qoftë se aty ka disa persona, 10, 15, 20, unë s'mund të themi numër të saktë. Unë e thash dhe pak më përpara, klubi, edhe stafi, edhe lojtarët, edhe gjithë bashkë, jemi që këto huligant, thash, kanë ndodhur në stadiumin më të mirë në Shqipëri, një stadium modern. Janë gjithë kamerat që e kanë xhiruar gjithë ngjarjen. Ti marrin ato 10 persona, 20 persona që janë, organet kompetente ti dënojnë mbas ligjeve, mbas rregullave, se unë nuk jam kompetent për këtë punë, por ne jemi për futbollin e bukur. Besoj jo vetëm unë, edhe klubi është me të njëjtin mendim. Jo vetëm besoj se është vetëm për Tiranën, besoj për gjithë ekipet që zhvillojnë garën. Unë besoj se kam dëgjuar shumë që pse i ndodh gjithmonë Tiranës. Do e shpjegoj edhe këtë. A na e thuaj pse? Po, ju e dini shumë mirë që janë vetëm tifozët e Tiranës që udhtojnë aq shumë numër nëpër qytete. Dhe nuk mund të bësh rëmuj ose sherre me tifozëri të tjera kur 5 veta shkojnë në stadium. Edhe Partizani duhet të udhtojë, kam përshtypje. Po, Partizani, unë s'po them Partizani mund të udhtojë një dy ndeshje, kurse tifozët e Tiranës janë gjithë ndeshjet në transfer, sepse janë dënuar edhe në Tiranë për 15 javë. Dhe unë do të them vetëm mos tek ta lloj udhëtarës e tjerë. Unë jam për këtë, domethënë që nuk mund të dënohen gjithë. Federata i ka marrë gjithë masat, do të thoja edhe masa ekstreme 15 javë. Nuk ka vend botë që dënohen tifozët 15 javë. Federata e ka bërë gjithë punën e vet dhe të vjen keq kur shef që ndodhin këto ngjarje dhe ku në këtë impiant mrekullueshëm. Them vërtetën, që është minutat e para kur ullën ato flokëdanët që u dogjën ato reklamat e stadiumit, vjen keq. Po nuk jemi ne ato që i vëmë këto, ka është shteti, është policia, si mund shkojnë tifozët e Elbasanit nga mesi fushës, bën 70 metra, shkojnë të godasin me flakadan tifozët e Tiranës? Po si fusin stadium njerë këto flakadanët? Ku është kontroli para se të futen në stadium? Edhe mu këmë bëtë qudi, si mund të futen ato njerës në stadium? Policia i kontroloa, ose policia private, nuk e di kush e ka pas përsi për stadiumin, varvajtjen e ndeshjes, po do të thoja që ne nuk jemi dakord që ndodhin këto ngjarje, por ne nuk mund t'i marrim, se edhe në familje, edhe babai që është kryetari i familjes nuk mund ta marrë fëmin e vet po kaloi 18 vjeç. Tani unë nuk e di ç't them. Qëllë mesazhi Bulkut sot ka qenë i qartë. Gzim, ta rim pak e këtë çështje e Lunës, por rim tek kjo më kjo ne që transformohemi nga një tifozëri e tillë bëhemi kështu. Policia që kur ka 15000 veta stadium e organizon perfekt. Kur ka 1500 veta na ndodhin që futen njerëz me flakadan. Domethënë, ka ca mos koordinime, nuk e di nga se shkaktohen. Nuk e di të thaj çfarë dhe Bulgu, domethënë për fat ndodhet këtu stadium. Ne e quajmë domethënë stadiumin më të monitoruar, stadiumin më të kontrolluar. Dhe doli që stadiumi është jashtë kontrollit. Po, patjetër, patjetër. Nuk e di sa ishin numër, Bulgu e di fiks. Tifozët e Tiranës apo? Jo, gjithë total, rreth 2000 se 1500 ka qenë tifozët. Ajo që më buri përshtypje Manush ishte lezova edhe një intervistë të presidentit Duka dhe shikoja brenda në përrallë një lloj pafuqie që ka të mund bëjmë në sportit. Më duket sikur bashkëpunimi është shumë banal, po të merremi vetëm që politika me federatën të bashkënojë për të bërë stadium të tjera. Unë them që duhet bërë një projekt për tifozët një herë, pastaj mendohet që të bëjmë stadiume. Me ligje më projekt që kanë ndodhur, me ligje që kanë ndodhur, me këtë që kanë ndodhur i bie që ne nuk e pas kemi merituar stadiumin. Pas kemi qenë mirë me ato stadiume. Ne un stadiumi duhet të jetë si Dinamo, që si Titaniku që po mbytet, çdo ditë fundoset me centimetra, që ata s'kan çeti prishin me stadiumit. Se ndërkohë që sillet shumë impian deri, domethënë tregon që jemi shik mbrapa në kohë dhe do të thoja që bashkëpunimi të jetë projekti midis federatës dhe për ligje më të forta. Nuk i dënojmë dot sportivisht më. Mbaroj dorën, mbaroj sportin. Janë të njëjtët njerëz që sillet. Ka një 6 njerëz që po merret prokuroria, kanë një lloj lirie ata njerëz që janë brenda stadiumit dhe sillen si zotër dhe njerëzit kur dalin jashtë stadiumit i nënshtrojnë ligjeve të tjera. Do të ishin vandal, do të ishin vandal në rrugët e qytetit.
pse bëhet zotë vetëm 90 minuta. Dhe gjatë kohës futbollit. Domethënë i biçi futbolli është vendi i përshtatshëm për të ushtruar dhunë. Jo, më duhet të marr edhe nuk paguar, nuk ka fatur. Duro, më fal si ekspert i vjetër i futbollit tashmë jashtë detyrës tuaj aktuale të trajnerit. Si e shef këtë si fenomen? Sigurisht unë jam pozita pak të vështira sepse jam trajneri i Partizanit dhe ndoshta mos të keq kuptohet. Por në pjesën e parë të emisionit më pëlqeu shumë diskutimi i Redit, pa kohë më shumë i Bulkut, duke patur parasysh sepse Bulku është Pal, është pjesë Tiranës, kapiteni i skuadrës. Dhe sigurisht diskutimi i Ervinit është ka një peshë të jashtëzakonisht në opinion, sepse Bulku është një imazh i Tiranës dhe aktualisht është kapiteni i skuadrës Tiranës. Dhe Ervini tha shumë qartë që edhe unë jam i njëjtit mendim që nuk mund të prishin imazhin e tifozëve të Tiranës, 1000 veta që kanë qenë në stadium, 10, 15 apo 20 tifozë. Sigurisht tifozët e Tiranës ashtu sikurse të Partizanit, ndoshta edhe të Vllaznisë edhe skuadrave të tjera, janë tifozëri që japin bukuri kampionatit. Unë kujtohet ndeshja e fazës së parë që luajtën me Tiranën pa tifozë, sigurisht ishte pa emocione, një ndeshje që s'kishte kuptim. Dhe pajtohem shumë me fjalët e Bulkut që duhet të distancohen dhe klubi nuk duhet të merret peng nga disa tifoz, ashtu si tha dhe Redi. Dhe ato faktet ishin shumë interesante, ndeshja, diktimi, formacioni, budalliqet, që sigurisht aty ka përfunduar puna e drejtuesve të klubit. Kështu që unë sinqerisht e them që tifozët e Tiranës i japin bukuri kampionatit shqiptar, edhe ka shumë tifozë, unë jam rrit së bashku me Gzimin, Brezion, jemi miq, shok me tifozët e Tiranës, me lojtarët e Tiranës. Qartë, është një... Nuk janë këto tifozët e Tiranës, ato s'ka bëj as me traditën e tifozërisë të Tiranës. Sigurisht që klubi duhet maj qëndrim. Nuk diskutohet. Përgjësia totalisht është e klubit Tiranës. Për ta zgjatur edhe pak, më kujtohet në ngjarjet e Shkodrës që ndodhi aty, ndoshta ishte më e rëndë, shpëtuan edhe jetë njerëzish. Të nesmën shikoj një deklaratë të klubit Tiranës, duam 3 pikshin. Mu në verit me thënë drejtën, ishte deklaratë emocionale, kurse mas 2 ditësh shkuën bën e njëta situatë, djesë më pëlqeu reagimi. Dakord, unë e them me bindje që mund të ketë patur provokime nga tifozët e Elbasanit, por kjo nuk justifikon. Ka patur diskutime edhe djeshme nëpër studio televizive që u provokum nga tifozët e Elbasanit. E njëta situatë, një qëndrim krejtësisht totalisht kundër i Bulkut sot, sepse ai e ndjen mungesën e tifozëve në aktivitet. Edhe unë jam i bindur si Bulku, unë shikoj lojtarët e Tiranës që shkojnë të qetësojnë situatën, nuk janë dakord me këto situatë. Për të mos treguar që merremi vetëm me dhunën Bulku, ta mbyllim me Beqir, nëse kemi një fjalë të fundit për të thënë për këtë? Jo, se me që shtrua çështja e sepse nuk është problemi vetëm të hedhim teza edhe të lëmë me kaq, sepse nuk është se flasim në favor ose kundra dikujt, domethënë nuk kemi as nuk kemi interes në mes. Problemi është që t'jepin dhe zgjidhje, sepse u fol, domethënë, policia, klubi organizator, klubi udhëtues, federata etj. palët që janë mes. Dhe pse është dënimi i madh i Tiranës në kaluar, sepse ky është një diskutim që bëhet, domethënë që bëhet shpesh. Patjetër që forca e rendit tu duhet të jenë, dhe këtë kemi thënë dhe domethënë mos e përsërisim prapë që duhet të jenë më të specializuara, duhet të jenë më të përgatitura dhe të kenë sjellje më protokollare në momentin e ndeshjeve të tilla që ka risku. Nuk e dija që Elbasani me Tiranën ishte ndeshje me risk, por rezultoi që ishte ndeshje me risk. Por ama informacionet për të gjitha këto vijnë edhe nga klubet. Dhe klubet duhet të jenë të para të interesuar në gjithë të mes, sepse pasaj federata i bie tjetë si ai gardiani nga Siprit që masat e vetme që merr janë masat disiplinore dhe ndëshkimore. Sepse nuk është se ka në i lidhje direkte me tifozërinë si njërës ose tjetër, sepse duhet të tifozërinë Elbasanit, se vërtet mund të kënisur ata, po klubet janë të parat interesuar, kemi thënë dhe tjetër, për t'i parë tifozë si klientë të tyre. Është thënë nocionin, që ose ty në lokalin të ndë, vinë 3 veta që të thyin karigët me zinë me shishat i brënda, ti do t'i nxjerrësh për të mbajtur gjithë të tjerët brënda. Kjo është ideja. Pra, federata mbase, do të thënë, në ndëshkimin që i ka dhënë Tiranës, mbase ka qenë i egzagjeruar, mbase ka qenë i vogël etj.
por mua më duket e pafuqishme vërtet në këtë situatë në cilën ajo kanë, nuk ka informacion për tifozët, nuk ka database për dhënat e tyre, nuk ka një lidhje direkte me ata siç mund ta kenë klubi dhe drejtuesi i Tiranës, të cilët duhet të jenë të interesuar të parë. Dhe unë vërtet do doja që mos ta shikonin çështjen në aspektin moral, që këta tani po prishin edhe gjetësinë e të nxjerrim jashtë. Ta shohin në aspektin në aspektin e një ekonomie që po diçka, federata e ka të përsëritur si fenomen. E shef që diçka nuk funksionon. Pse nuk merr ekspertin e huaj të thotë zotëri, çfarë duhet bëjmë? Ti kërkoj qeverisë shqiptare një ligj veçantë për huliganët në stadium, ku thot ligji 1, numër 1 thot, njeriu që futet në stadium dhe shkakton shqetësime ka 6 muaj burg, 8 muaj burg, 10 muaj burg. Jo më penale, jo penale, jo e kap ligje. Domethënë, nëse bëhet ajo me penalizë zgjidhet. Po, po nëse strukturohet kjo në këtë mënyrë, federata bi përsëritet, mos thos kan fuqi. Ta sjell ekspertin edhe thot bëj ligj të shpejt, ta kalon qeveri dhe ecën punën. Ta thash pronë publike. Është një soj si të futet dikush në shtëpi, është pronari i cilës është bashkia e Elbasanit, qeveria me federatën e futbollit, dhe të thyej televizorin çfarë të kesh i brenda. Kështu është puna e stadiumit. Sa ajo nuk është mall pa zot. Është një mall që ka zot pra. Dhe aty ka dhe ndjekje penale, ka dhe ndjekje pasaj të lloj tjetër, këtë doja thoja. Por ama klubet duhet të përfshihen shumë në të gjithë mesele, sepse janë të dënuar të para. Në qovë se merë një dënim Tirana për 15 javësh, kush është e parë që humbet në këtë histori dhe në mesele? Pra daj po them, base do të inisiatorë, sepse kanë lidhje më të fort më të. Pa tje që nuk do të ngenë mbrapa dhe gjithë strukturët tjera. Base dhe federata, base dhe policia shtetit. Pra duhet një bashkëpunim, ajo që thëtë është sakë, që duhet një koordinim. Një koordinim. Bulku, jemi në mbydhjit të kësajte, mas do këtemi këtë Tirana e pika e fushës, shumë shpejt. Oke, ta mbydhim me një shkurtër. Unë, po e thaj edhe pak më përpara, nuk ka nevoj për ligje ose pa ligje, është një pronë private, e dikujt. Dhe për deri sa njerës pa vetëdijshëm futen aty e thyjnë, e vjellin, e bëjnë çdo lloj gjëje. Është ftohtë kjo, është si ftohtë kjo pronë private. Ore, ligj për njeriu që hyn në stadium, duhet respektoj. Një dy tre rregulla, se ne do të ikim në Angli, fal burgu ndërpres, duhet të hajmë të rrjetën, do të shkojmë si në Angli shumë shpejt. Në Angli, di pse se kalon rrjetën? U interesova sot, e di? Jo se janë të kulturuar. E di se ka ligje se do të në fuskan burg atje. Atje po shkove, shko 50 burg. Nëse kalon, nëse kalon barela të reklamave, nëse kalon barela. Ata pi birës kalote. Nëse kalon se tifozët anglez kanë qenë më tek. Nëse kalon reklama, dënohesh nga 5 deri në 25 vjet burg. Po të prekësh lojtarin, dënohesh edhe më shumë. Po unë do të thoja që edhe kundërta. Edhe ku lojtari kalon, si kanë dona. Po, e njëjta gjë. E njëjta gjë. Bën kurban dha. Po gjithë aty janë ato dy krahat. Pun fizike. Kush kalon kufirin? Edhe do të thoja që në asnjë moment, se un shumicën e tifozëve të Tiranës i njoh, sepse ato vinë edhe në stërvitje kështu, nuk besoj se ato janë pjesë e këtyre gjërave. Dhe po shkosh ti pyesësh, edhe ato janë dakord që njerëzit që bëjnë këto gjeste, këto 10 veta, 20 veta, të dënohen dhe të merren masa. Dhe do të thoja, na kanë vitur që ju i njihni këta 10 veta. Ka 15 veta që janë problematik. Ne jemi të gatshëm. Kështu që bashkërisht un prandaj thash edhe pak tuaj për ti. Un prandaj thash edhe pak më përpara. Ka ndodhur në një stadium që çdo gjë është e monitoruar me kamera. Ne jemi të gatshëm, bashkëpunojmë me organet kompetente, ta zgjidhim për mirën e futbollit. Ne jemi të gjithë të rinë këtu, studio dhe unë jam i ri, po mbaj mend një ngjarje që ka ndodhur kohën e tërshme që ushtri një tren. Kjo është vozëror nga Kalaja. Do të gjon tjetër që ta rriti që tifozët e Tiranës ndryrin informacion. Kjo nuk ka ndodhur, nuk ka përndodhur kurrë. Dhe kjo është, me këtë unë e them me garanci, sepse unë jam aty. Ata janë tifozë që duan fitoj vetëm Tirana. Kjo është shumë e rëndësishme. Ato edhe kur kanë ardhur. Trajneri në një rast ka thënë që unë futa lojtarin për tifozëve. Ka thënë. Po ja se ta them unë edhe atë ti them dhe Redit. Mos pa thuaj që Guardiola është një nga trajnerët më të mëdhenj në botë. Ta shpjegoj edhe sa. Edhe sa. Po thuaj ta shpjegojmë pas e vazhdim. Jo, nuk e thash unë, e tha Guardiola dhe tha. Ma kërkuan tifozët, tha dhe futa Riberin. Ore, u tani po shpjegoj çik ndërtimin e Bayernit. Se çfarë klubi është Bayerni? Po tani po flasim për Shqipëri, po flasim për Gjermani. Po pra po, Bayerni është shoqata. Flasim për Shqipëri dhe për Gjermani. Në cilin aksioner janë të gjithë tifozët? Sa milion tifozë ka Bayerni? Një minutë. Sepse aty është një koncept ekonomik brenda. Sa milion është Gjermania, sa milion është Shqipëria? Po s'ka rëndësi, si s'ka rëndësi, s'ka rëndësi se po flet për diçka forma e klubit. Tirana sha, jo. Është më i pronar. Është më i pronar, kurse Bayerni është shoqatë në cilën tifozët janë të gjithë aksionerë të klubit. Mund të ketë 500.000 tifozë që kanë kaq aksione brenda dhe të cilët janë kontribuent në kasat e klubit. Dhe klubi nga këta tifozë merr në vit rreth 60-70 milionë euro. Dhe ti e ke dëgjuar shprehën i taksuar, i përfaqësuar thotë. Kur ti paguon dhe ti mban me financa klubin, patjetër që mund të kesh nuk janë të gjithë tifozët aksionerë.
Po ju nuk janë kontribuat? Janë kontribuat, po nuk janë gjithë. Po mbajnë, është një... Ate ja kanë kërku fansat e ekipit, nuk ja kanë kërku njerëzit të kontribuat. Se edhe Barcelona ka 100.000 financuar. Edhe ata janë kontribuat në klub. Edhe unë që mund t'jem tifozë Barcelonas. Mozimi për adhe tjerve. Mozimi për adhe tjerve. Mozimi për adhe tjerve. Që të dëgjosh thirrjen e tifozëve dhe të fut informacion. Me gjithë do të thoja diçka. Para një muaji është pyetur Rummenigge në Itali nga gazetar italian, domthonë pse është kaq mrapa futbolli italian nga futbolli gjerman. Ka thënë një nga arsyet janë dhe gjendja e stadiumeve. I tha Rummenigge për gjendjen e stadiumit në Itali. Tash ti ne po themi, nëse ne bëjmë 3-4 stadiume, a e përmirësojmë dot? A e përmirësojmë dot nivelin e përfaqësimit të tifozëve? Un kam përshtypjen që duhet një projekt tjetër ose një paketë ligjësh. Në qofë se njëre bashkohen shtetin me federatën dhe mbjithë kanë leket dhe bukën stadiume, dhe të mbjithin leket për të zbut njërzit. Pa tjetër. Për prasë të difuzin shpi. Gzimë, unë e thash, ne jemi dakord, jemi të gachën, ne me du me frikë që punë. Njërzit që gara bëhet sa më bukë. Ne do të marim, aje eksperti që edhe që nga të regon të gjithë gjirat në stadiume e Elbasanit, dhe që të reguar dhe të fundit fare, që qërë ndollë kur prishet kariga, kur futen fush, kur dhunojnë, edhe ti marim se i kemi gati. Para 60 vjetë që ka vujt Anglia këto, pse ti vujmë në 2014? Ajde, ajde. Për të mbyllë këtë temë, Beqiri duam edhe një koment nga ju, po. Shtosha, dishka sepse u diskutu për një gjatë, dhe më fanë që lërëk si mund të regullojmë. Kur në anë tjetër, dënimi që lanë dirans, është lanë vetëm përmrena fush vetë, mas me kene pranishme. Qartë. Kurse jashtë, duhet me kene pranishme. Ku problemi, pra dënimi që ata kanë marrë jashtë, pra se janë sjallë ketë që jashtë. Pra pse mos dënojnë edhe jashtë, si mërë. A, dhe më thënë ti thot që dënimi të përfshinë dhe mos ultimit të tyre ma. Po si duket, ka rezik të mund të rishikohet kjo gjë? Jo, Tiranës, pa shdo e të fëzëri, më thënë, shdo skuadër. Dënimi duhet me kënë, si jashtë, si mërë. Në që ose mas kishin kënë të fëzë e Tiranës, në stadium në kishtë në Sepse këtë dënim i butë, si thënë, për këto gjestet që u banin Shkodër për shamo, që ekipi duhet mas me njëk vëdim mërën. Një, pa mos t'i kryzoj vetëm ta Tirana, se ku do ka... Ska pjull të derë, se ku do ka i grupime edhe anë edhe këte, ati... Dura për të mbyllë jemi, se kemi gen që përpret. Gjithmonë sulmohet me i mire. Ndoshta... Ava, fjodhot dhe të të rio, hita një djetë, një djetë. Ejo, se kam... Rize erdi, erdi. Dura për të vëzëri që nuk tjallën në njërët në korrekt. Nuk të dramatizone, e dramatizone. Dura. Fitoj ka kjo situatë, nuk desha të përmënd, por për sëri e them një pjesë e vogël, të fëzët e rrasë janë të shkëqyshëm, një pjesë e vogël që tha dhe Bulku, gjithë distancat, futbolist, drejtus, trajner, për mos me enderiku situatën. Një rast shumë i shpejt. Para dy javësh, lësha vini në këto Facebooket kanë dalë, më merë zëllënës i shtypit i partizanit dhe të këzyra tona ke stacionit trenit, në kadrën e dytë, a i shqetsu. Zëllënës, kush është zëllënësi? Orsi. Orsi. Thotë, shqitë që në kam bë. Ka njërë tifozët e Tiranës, ke katë i dytë, kam bërë zhgaravina, stemat, i kam prisht totalisht pjesën për para. Edhe i shqetsu, normalisht. Me thashën, s'ka problem se lëjë të rrgullohet, të kuptoh. Të nesë për shkojnë zyrë. Koincidencë, momentin ku këtë darga zyrë, vinë 4-5 futbolistat parizarën, se këshim parën për këto Facebook-ën, shumë të revoltuar, ne të bëjmë, që do unë, talë ka koridorit, dhe i thrasë, e se për gjimë këtë monedhë, parësue sepse ato nuk janë tifozët e Tiranës. Ato mund kënë qenë 4-5 adolishendë, janë futur, kanë bërë dhe veprim. Pra, gjithmonë, ne jemi që duhet i zbusim këto situata. Qartë, qartë. Sepse ato ishi shumë të revoltuara dhe u të roqën nga qëndrimi im, ndoshta, unë kështu duhet veproja. Ashtu si vepronë Bulgu sot, trajnerë, drejtusët, jo të acarojnë situatën. Ne jemi prak derbit, e kupto? Datën 8 është derbit, letizim që sot mesajë pozitive. Derbit, ka filluar situatët, Facebook e sukur që të bëhet. E është një ndeshje e futboli, ndeshje e radhës, sigurisht dy skuadra shumë mira, normalisht. Pjallim fushë të lojës, kusht jetë me fort. Kemi dhe një fajë, Manush, që se të kujtohet? Ne si media. Jo, ne si media dhe më të gjithë bashkë, dhe si media dhe si drejtusë dhe futbolisë të trajnerë. Të kujtohet që Marstapa kur morën flakë, ato se dilje dhe gjërat një ndeshje, nuk e di qërë ndeshje ka qëndë. Partizane, nuk e di kush ka luajtur. Në që mërë stafa. S'kujtojt cilë e skuadrë. Ne nuk e goditëm shumë atë, si gjest. Ne vequtëm si blerë, sepse vetë futbolistë të komptares, dhe nga federata, stadiumi vjetër, duhet prishur, duhet bërë. Ne nuk e shikonim në brënda në thelbë gjestin.
Ne në duke që kërë qëmër sabës do t'i bëjmë plakën. Ok. Se dishin futbolistët dhe komtarës dhe thonin që i ka ardhë fundit do të bërin stadium i ri. Ja dhe me stadium të ri, qa sjedhje kë? Kam dëgjuar për të gjezë e ti një tifoze e Tiranës Gati Fanatics. Ke bërë kërkesën për të marë atë, si që të jo? Kartelen, si që të jo? Karta e Arsenal dhe këta s'ta japin sepse du t'ja bësh disa prova. Disa janë prova, do të thosh 10 herë Shkodër, duhet të shash nga nona 20 herë kundërshtare. Shi bulku dhe prova fundi është hyra stolit. Ti ke kjo ke ngel, ku ke ngel? Na tregon çfarë çfarë të fondit kisha. Për sa i përket kësaj që po diskutohej, un jam shumë dakord që të reagojnë institucionet adapte, sepse këto shfaqje të tilla janë të patolerueshme. Por nga ana tjetër ne nuk duhet përgjithsojmë, sepse këta tifoz janë një pjesë e vogël, reduktuar që ne po mundohemi t'i largojmë nga gjiria. S'ka lidhje me ju tifozët e vërtet Tiranës. Po, e thënë nga goca, s'kam se mos a besojën, zëmë të cilër se kjo s'kemi. Elvin, ke që tani përtonë për të Tiranës? Ja, është... E mbyllim të pjesë që jemi vetëm pas pak, do të flasim për futbolin për gjitha ndeshjet e luajtura.